Të dashur nxënës, tani do të bëjmë një akullore me mango. Mangot fillimisht I kisha vendosur në ngrirje dhe tani do I kaloj në blender. Këtu janë diku tek 130 gram. Tani do I shtojmë kosin grek. Ky është kosi që unë preferoj sepse ka 20 gram protein. Ja të gjem ku ka shkruar. Këto 20 gram protein. Do I shtoj gjysmën, sepse këta kullore dua ta bëj me dy shije edhe me boronic. Ok, do I shtoj gjysmën këtu. Ja po e kemi. Këtu hodhëm gjysmë tjetër e kosit dhe do I shtojmë boronic të ngrirë. Okay. I kalojmë sërish në blender. Ja dhe rezultati e bashkojmë të gota. Tani, këtu keni mundësin të shtoni pak mjaltë. Por unë nuk do I shtoj sepse preferoj kështu. Okay.